Të paktën pjesë anëtarë të personelit ushtarak amerikan u plagosën në një sulm kundër një baze ushtarake në Irak të Hënën, i thanë zyrtarët amerikanë agjencisë Reuters. Një kohë tensioni është në lindjen e mesme, mes shqetësimeve për një val të re sulmesh të mundshme nga Irani dhe aleatët e tij në rajon, pas vrasjes javën e kaluar të anëtarëve të lartë të grupeve militante të Hamasit dhe Hezbollahut. Dy raketa Katyusha goditën bazën ajrore Al-Asad në Irakun Perëndimor, thanë dy burime irakiane të sigurisë. Një burim i sigurisë irakiane tha se raketat ran brenda bazës. Nuk ishte e qartë nëse sulmi ishte i lidhur me kërcënimet e Iranit për t'u hakmarr mbivrasjet. Të mërkurën e kaluar, Irani tha se SBA mban përgjegjësinë për vrasjen udhëheqësit të Hamasit Ismail Haniyeh në Teheran, për shkak të mbështetjes së saj për Izraelin. Zyrtarët amerikanë, të cilët folën për agjencinë Reuters në kusht anonimiteti, thanë se një nga ushtarët ishte plagosur rënd. Numri i lënduarve bazohet në njoftimet fillestare dhe detajet mos ndryshojnë, thanë ata. Personeli i bazës po kryen një vlerësim të dëmeve pas sulmit, shtoi një nga zyrtarët. Javën e kaluar SBA kreu një sulm në Irak kundër individëve që zyrtarët amerikan thanë se ishin militantë, që po përgatiteshin të lëshonin dron dhe përbënin një kërcënim për forcat amerikane dhe të koalicionit. Pentagoni ka thënë se do të vendosë avion luftarak shtesë dhe anije luftarake të marinës në lindjen e mesme, ndërsa Washingtoni përpiqet të forcojë mbrojtjen pas kërcënimeve nga Irani dhe aleatët e tij, Hamas dhe Hezbollah. Iraku ka një pozicion të pazakontë, duke qenë njëkohësisht aleat i SBA-s dhe Iranit. Në Irak ka 2500 trupa amerikane, por dhe grupe militante të mbështetur nga Irani, që kanë lidhje me forcat e sigurisë së vendit.